Nderuar kolegë deputet, jemi në proces votimit. Kryetaria komisionit e ka lexuar amandamentin. Lutem regjin dhe deputetet përgatiten për votim. Votojmë tash. Votoni ju lutem se gazo kena pas edhe tjera herë. Votoni. Votoni. Rëthanat e randa dhe njerë pa usbim prap votim për arqyës se për esho regim. Rëthanat e randa prap vina votim. 10 minuta pa usë.